Okay, shkojmë dhe njëherë në Lushnjë, është kolega Ortenca Budla atje për të mësuar të rejat më fundë, kishim problem teknik pak më parë, për Ortenc, atëherë, në të rego dhe njëherë, ku ndodhesh dëshmija e zonjës, sepse nuk mundëm të të dëgjonim, do të live për shkak probleme teknike, dhe të rejat që ke mësuar nga shpërthimit. Thimi, të përshëndes, unë ndodhem në stan Karabunar, aty ku në fakt është dhe familja e dy viktimave, babe e birë, Roland dhe Lidon Hoxha, të cilën gjetën vdekje në ditën e djeshme gjatë një shpërthimi teksa po punoni. Në fakt, kemi arritu të mësojmë dhe nga dëshmia që në ka dhenë dhe një komshie e tyre, është se kjo tragjedi mund të thelloj akoma dhe më shumë pasi në momentin e punës, pra në tyre ka qënë dhe djali i dytë, i zotit Roland Hoxha, i cili në momentin e shpërthimit është larguar pasi i kanë kërkuar të shkojë të blejë diçka për të konsumuar drekën, por ky rrugtim është ndërprerë në gjys pasi momentin që ai ka dëgjuar shpërthimin është kthyer dhe është përballur me situatën më të pakëndshme të jetës së tij, duke parë babain dhe vëllain e tij në gjendje kritike për jetën. Komshin këtu e kam përshkruar si një familje e lidhur me njëra tjetrën, si një familje e qetë, familje e respektuar dhe padyshim që kjo ngjarje ka tronditur të gjithë. Ceremonia mortore e tyre për të përcjellë në banesën e fundit bëhet rreth orës 15 këtu në stan Karabunar dhe duhet thënë që ka një numër të lartë të njerëzve që kanë ardhur për të kryer homazhet e dy familjarëve, dy babe birë që humbën jetën fatkesisht në mënyrë tragjike, teksa po punonin në ditën e tyre të parë të punës, e cila në fakt rezultoi të jetë dhe dita e tyre e fundit. Ortenca Budla, shumë faleminderit për këtë raportim. Lutem, nëse kesh zhvillime të tjera, dëshmi të tjera, lutem kërko më njëherë linjën.